Kjo është rregulla e artë që Krishti na e propozon. Rregull jetet. Po ditme me jetu në plotësi atë, atëherë kena me jetu fazën ma të naltë të dashnisë. Është dashni e pastër, e pa hile. Gjithçka që dëshironi t'jua bojnë ju njerëzit, thot Krishti, banu edhe ju atyne. Kjo se dëshiron me ta ba dikush të mirën, ban mirë. Kjo se dëshiron me të dhanë dikush dashnin, i jep dashni. Kurrë mos jep diçka, çka tjerët nuk t'japin, dhe mos u jep kurrë tjerëve të keqen, në kjo se ti nuk e dëshiron për veti. Prandaj mundohu për çdo ditë me jetu mbrendësinë e një kësaj forcet, atëherë ke me mrrit me kuptu se tu i besu Krishtit, ja ka vlejt gjithçka, edhe kena marrë gjithçka.